Optimist u shprehen edhe katër përforcimet, Liridon Fetahaj, Përparim Osmani, Dian Miftaraj dhe Ergun Ahmeti. Do të luftojmë fort dhe së paku ta kalojmë një rund, shpresojmë na vjen një ekip i pak me cilësisë më dobë, domethënë, s'ta kalojmë atë ekip rundin e parë dhe tani të shohim edhe për rundin e dytë. Suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito.